dua të ndaj me ju atë çfarë ne si forum politik besojmë se është një zgjidhje për disa nga problematikat e studentëve. Pikë së pari, ne mendojmë që studentët duhet të pajisen me kartën e studentit, e cila do krijojë lehtësira për to, duke reduktuar koston e transportit publik, kinemave, bibliotekave. Por gjithashtu, bashkangjitur me kartën e studentit, duhet që studentët të pajisen me një kartë shëndeti në mënyrë që të krijojnë lehtësira jo vetëm për shërbimet mjekësore publike, por të gjendet një mundësi dhe për shërbimet mjekësore private, analiza, konsultime. Një tjetër pikë që ne si forum i kushtojmë shumë rëndësi është se si të përkrahim personat me aftësi të veçanta, të cilët ndoshta edhe në këto momente që ne po flasim nuk e kanë marrë përkrahjen e duhur. Ne kërkojmë që të hapen qendra për trajtimin e këtyre personave dhe në këto qendra të punojnë në mënyrë vullnetare studentë kësaj fushe, të survejuar nga mjek profesionist. Problem që pas shoqëria jonë është dhe shfaqja e problemeve shëndetësore si obeziteti, anoreksia, depresioni dhe stresi. Ne duhet të hartojmë një strategji kombëtare për të luftuar këto simptoma që sa vijnë dhe rriten dhe dita ditës po bëhen më evidente në shoqërinë tonë. Na vjen shumë keq kur shohim që arti, sporti dhe kultura në vendin tonë duket sikur janë lënë pak pas dore dhe ne si rini e kemi për detyrë që këto vlera t'i rikthejmë në plan të parë. Ne mendojmë të mbështesim dhe të japim vlerësime për studentët me arritje në këto fusha. Të organizojmë sa më shumë aktivitete në mënyrë që të promovohet arti dhe studentët që studiojnë për arte. Të zhvillohen sa më shumë kompeticione sportive, siç mund të ishte organizimi i ditës olimpike sportive, në mënyrë që të promovohen të gjitha fushat sportive. Duke kthyer vëmendjen në këto vlera, ne mendojmë që rinia shqiptare do largohen nga problematikat e lidhura me përdorimin e drogës, alkoolit dhe veprimtaritë të tjera që janë të dëmshme si për individet, ashtu dhe për gjithë shoqërinë. Shumë e rëndësishme është që të rinjtë të jenë të përfshirë në vendimmarrje, në borde, në qeverisje qendrore dhe vendore. LRI ka dëshmuar se ka qenë promotor i përfaqësimit të rinjve dhe me besim të plot e them që LRI do vazhdoj të punoj akoma me fort që niveli përfaqësimit të rinjve të vazhdoj të rritet akoma më shumë. Të rinjtë, gjatë gjithë historisë së shtetit shqiptar, kanë treguar se janë shumë të rëndësishëm duke dhënë kontributin maksimal në formimin e këtij shteti. Duke u nisur nga kjo, padyshim që na bën të mendojmë se integrimi në Europë nuk mund të vijë pa kontributin e rinisë shqiptare. Të rinjtë janë faktori kyç. Të rinjtë janë faktori kyç i integrimit të Shqipërisë në Europë. Ne nuk dallohemi nga një student që jeton në vendet e BE-s. Ne jemi europian në sjellje, ide, mendime. Është koha për rinjtë.